Ministri i Rendit Publik Spartak Poçi takohet në Saran me homologun e tij grek Krisoidis, të shoqëruar nga drejtuesi i lartë të dy ministrive pas takimit në Kakavi të dy delegacionit zhvilluan bisedime të përbashkëta për nivelet e bashkëpunimit dhe veprimtaritë konkrete të realizuara nga policitë respektive. Realizimi pikave të miratuara në takimin e Janinës u shpreh ministri i Rendit Publik Spartak Poçi tregon për seriozitetin dhe dëshirën e madhe për bashkëpunimin në luftën kundër krimit ordinar dhe atit të organizuar, rezultati së cilës ka sjellë rrjedhime pozitive në fushën politike. Aktiviteti përbashkët në nivel lokal i konkretizuar me shkombim listash për element kriminal, numri të cilëve ka arritur në 157, dhënë informacioni të vazhdueshëm, aksionet të përbashkëta, patrullim kufiri dhe së shpejti dhe të bregdetit, ka krijuar një klim të përshtatshëm për ngritjen e nivelit të marrëdhënieve midis dy vendeve. Ndërsa ministri i Rendit Publik të Greqisë Krisoidis pasi përshëndeti zotin Poçi për përpjekjet e vazhdueshme në drejtim të uljes së kriminalitetit, rezultati së cilës ka çuar në forcimin e marrëdhënieve diplomatike, theksoi se nga puna e përbashkët është bërë mundur pengimi i lëvizjes elementit kriminal nëpërmjet kufirit, zvogëlimi i trafiqeve të ndryshme sidomos të drogës, armëve të rritmeve të kontrabandës dhe paralelisht sigurimi i investimeve. Më pas të dy ministrat dhanë një konferencë përshtypë në të cilën shprehën angazhimin e tyre reciprok për të luftuar më rrept krimin organizuar, trafikun e drogës, kontrabandën e tjerë. Vlen të theksohet se të dy ministrat u ndalën gjatë në problemin e fëmijëve të semaforëve, të cilët shfrytëzohen nga grupe mafioze për qëllime fitimi në Greqi. Për të parandaluar dhe luftuar këtë fenomen, të dy ministrat angazhuan për ngritjen e qendrave riabilituese, të cilët do të realizojnë mbështetjen dhe specializimin profesional. Një vizitë në Butrint mbylli dhe takimin miqësor midis dy ministrave të rendit dhe delegacioneve që kryesonin.